Përshëndetje të dashur pjesëmarrës, tash po vazhdoj me intervistën tonë të radhës, me Afrikën e kemi këtu në PR zona, ja vjen nga EPCO, mirë se erdhe Afrika në eventin që kemi bashkë. Mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Kemi bashkëpunuar shumë edhe muajt e kaluam, po ç'është për juve me qenë pjesë e Power to HR-it? Na jemi shumë të lumtur që jemi pjesë e Power to HR, për neve njerëzit janë forca më e madhe, ndërsa ky event na mundson me qenë më afër profesionistëve të HR-it dhe pse jo me tërheq talente të reja për Ju si EPCO përveç që e përkrani Power to HR-in, i kushtoni shumë rëndësi me që merreni edhe me fushën e komunikimit, i kushtoni shumë rëndësi edhe strategjive të komunikimit, veçmas edhe bamirësisë, edhe jeni pjesë e kësaj përgjegjësisë sociale në komunitet, që ndikon kjo me formsu një brand më të mirë? Ndikimi apo kontributi në komunitet për EPCO është shumë e rëndësishme. Domethënë është pjesë thelbësore e strategjisë së saj të komunikimit. Nuk është vetëm të dhurojmë apo të japim një donacion apo të një sponsorim, është pjesë thelbësore e saj. Ne sponsorojmë shumë aktivitete kulturore, festivale të ndryshme që kanë ndikim shumë të madh në shoqërinë tonë, japim shumë për shkollimin, për arsimin, për shëndetësinë sidomos, po patjetër edhe për sportin, sepse kemi shumë talente të mira dhe të reja që po na përfaqësojnë me dinjitetshëm globalisht. Pra, këto angazhime janë thelbësore për strategjinë tonë të komunikimit, sepse përmes tyre ne ndërtojmë një imazh. Domethënë, ne krijojmë emocion dhe jemi me vepra tregojmë lidhjen tonë me komunitetin dhe me njerëzit. Edhe fusha e komunikimit i ka specifikat e ndryshme të veta, po cilat janë ato sfida e komunikimit në fushën e telekomunikimit? Ka shumë sfida. Kosova është një treg i vogël, por është shumë dinamik, sidomos në fushën e telekomunikimit. Në një anë kemi konsumatorin që kërkon vazhdimisht inovacion dhe zhvillime teknologjike për rritjen fureshëm. Ndërsa në anën tjetër ne kemi faktikisht përballemi me një konkurrencë të ashpër, me lutje e çmimeve dhe pastaj me një konsumator skeptik që gjithmonë kërkon një shërbim pa asnjë tëmet, faktikisht edhe transparencë të lartë. Pra, përmes komunikimit tonë ne nuk i komunikojmë vetëm ofertat apo shërbimet që ne ofrojmë, por ne mundohemi që të krijojmë besim të konsumatorit. Po flasim kështu edhe tek ndryshimet e vazhdueshme, rrjeti 5G tash, çka do të thonë kjo si ka ndikuar në të ardhmen digjitale, sa i kontribon asaj? Rrjeti 5G faktikisht nuk është vetëm që neve na ofron internet më shpejt në telefonin mobile dhe shërbim të pandërprer në telefon. Rrjeti 5G është shumë e rëndësishëm për zhvillimin ekonomik të vendit. Pra ka ndikim edhe është shumë i rëndësishëm për krijimin e qyteteve të mençura apo qyteteve smart cities që i thonë. Pastaj për zhvillime të rëndësishme në bujqësi, në arsim, në shëndetësi, këto janë shumë e rëndësishme. Ne deri më sot i kemi diku rreth 140 pika të 5G-s në gjithë Kosovën, pra gjitha qytetet dhe qytetat që janë të mbuluara me 5G. Për momentin jemi duke shtrirë rrjetin në rrugë nacionale dhe në pikat kufitare. Afrika, po me që jemi këtu në Power to HR dhe flasim vazhdimisht për njerëzit, çka bën EPCO për me i tërheq, me i mbajt talentet? Çka është më e rëndësishmja, sidomos sot në këtë kohë ku jetojmë, EPCO ofron një balancë shumë të mirë jetës personale dhe jetës profesionale, që mendoj që është shumë e rëndësishme. Po. Pra ne vazhdojmë të punojmë në mënyrë hibride, që konsiderohet shumë e rëndësishme nga punonjësit tonë. Pastaj normalisht punonjësi është në qendër të EPCO-s. Ndihet që është pjesë e zhvillimeve, pjesë e arritjes së rezultateve, ofrohet mundësi shumë e madhe për zhvillim karrierë, që besoj që e bëjnë EPCO një vend shumë atraktiv për të punuar. Me që në fund edhe ju jeni një punonjëse e kamëtshme me EPCO-s edhe merren me komunikim, cila është këshilla për ndoshta ata të rinj që po na dëgjojnë këtu në audiencë, kemi edhe student gazetarisë. Unë mendoj që është shumë e rëndësishme me qenë të përshtatshëm. Domethënë të pranohet puna shumë fleksibel, shumë të përshtatshëm, pastaj të mësohet vazhdimisht se fusha e komunikimit si çdo fushë tjetër ndikuar prej zhvillimeve të mëdha teknologjike, po ndryshon vazhdimisht dhe ne duhet gjithmonë me qenë hap me trendet globale. Dhe edhe rjetëzimi është shumë i rëndësishëm, domethënë mu taku me profesionistë fushës që dëshironi me ndërtu karrierë. Afrika, faleminderit shumë, kënaqësi që të po ata këtu në PR zonë. Faleminderit juve, kënaqësia është e imja.